Nimeni nga prisa vogël. Dardhën e. Atje kam marrë ushtë. I za shpija atje ka një fare. Rruga po në atje është ma kështë. Shpijet? Po, po, e më prisa. Nga guroret apo? Po nga guroret e nga tërmeti. Ka një ka është këtru venë këtë. E në rruga skandal fare. Shifit turistet e tja. Po vinë ata për shqie për shama rruga skandal. Radhë djetë i blokumë i këthejmë rapshë në ta. Ju kanë premtuar për pres gjedhjeve që do të regulojnë? Ure, në kanë premtu, në kanë thonë, në ka erë deputete këtu dështrohet, sot zvje fare. U bëka dy javë deputete jonë zvje fare. Ne i kemi dhonë votën, kur vje punë votimve dhe i shkrim mresht ati. Po të vini këtu, ne shkrim votim për atë mresht, kurse i për ne zvje fare. Të thonën, keni bërë dhe një takim të njësia administrative, ende nuk keni asë një përgjigje? O, s'kejmë asë një përgjigje, u dhëmë s'pëvinë atë jakur njësi është aty, ato s'vinë asë një këtu. Asë një s'vinë atë këtu. Ja, ku e kina njësi një, 2 minutë e lakë, vja kina një nga njësi e këtu. Asë një s'ke. To, s'pysin fara, dhe që të bëjmë, dhe kina dalë me të bloku rrugën, ja. Dalë me të dhe që, bëjmë heroizme këtu më rrugën, për e rrugë këtu. Kalamajti kemi në shkollë, të që do blokojmë në kalamajti që më shkëm shkollë. Edhe ata me vështirësi? Po me vështirësi, që kam dy kalamajti në shkollë, me vështirësi në qëtë me. I qoni me transport? Po, po, me transport. Në kam po i fungon, në kam po i fungon në të dëshi, kur këne dajnë për test, në kam siel. Mi, po, së është vetëm punë e fungonit, të që është rruga. Në këtu kalim shdo ditë, ja, që pluri botë. Ju tha që kanë sjell transport kur dolet në protest, po më parë si ja bën? Jo, dhe për para në kam pasi edhe për para, edhe vjetë e kemi pas transportin. Ta që ishin 8 veçare e pagun dhe shteti, këto më shkodë mesme kina pagujt vetë. Me qa? Edhe vjetë e kemi pas transportin. Oke, okay. Po zëtë një. Jo lutëm. Gjitha njërës janë njëllë për një qëllim. Për punë rrugës dhe ujtë pishëm. Përsa i përket rrugës, shumica kanë makina, të gjithë. Dhe ku i qënë këtë kolidimi, këto makina, përballen me defektet skandaloze. Përsa i përket, kurse taksat, siguracione, të gjitha, i paguim mënyrë rigoroze. Kërkojmë që autoritetet, besoj që kjo rrugë i përtet autoritetit kombëtar rrugor, nuk janë përfaqësuar nga asnjë njeri, u bë e pesta radhë protestë që bëhet, njerëzit do të vinë dorë në zemër për këta banorë, se është një katastrofe e madhe. Fëmijët po i çojmë në shkollë me mundësi pa mundësi, me të ardha shumë të pak që ka kjo zonë, me punë të jashtëzakonshme këtyre banorëve. Ju bëj thirrje ministres së infrastrukturës, zonjës Belinda Balluku, që të paraqitet me një përfaqësi të vogël, nëse ajo ka dhe punë tjera më të mëdha, por të paraqitet dhe të japë një dritë jeshile këtyre banorëve. Dhe kaq kisha. Faleminderit. U kisha një vretje dy llafe të vogla. Dveri ai që e ka përgjegjësi e ta shofi dveri i që të njënës e të shofi dashkur tjetë ftoft, dashkur tjetë verë, e të shofi se qarë ashtë. Më më vjekësh se a i menë që mi duhet dhiri dhe jetë një herë këtu. Aja e dyta është që më më duhet si kur neve në kara autoriteti kërë dhe zvajmë asë për kalamaj, asë për shpaj, asë për isen, kur nuk na përgjigjen, që më lë vetë me dalë gjithë këmi letë tu. Ta me kishte bon vetë pa pas gjithë këtë halë. Se e di kredë, e di ma bugrë se sa unë që jem ka. Mu i pension i 100 mil lekë, unë s'di gjonë asë me ardë, asë mu këthe me shku më shpaj. Jënë shumë kështu. Ata tjerë t'i shofin gjithë, ata të pasmit. Dveri na i pasmit t'a shofin njërë, kur tjetë vapa me modhe, kur tjetë shiu me i bugrë, ose kur mas tjetë asë i sen dveri të shofi, i mashinë me galu, pa i 100 metra, nuk bovahi. Ka që kisha, faleminderit, respekt. Asë tjetë banorës? Po, është. Po, është i themë në të fjallë. Banorë i Prishtinës, po ndjemi të pasigurt, po ndjemi të pasigurt në shtëpitë tona. Sepse, po ndjemi të pasigurt në vendin ku kemi lindë dhe jemi rritë.
brenda natës lëvizin hartat, fshati nga një pozicion që ka me shekuj, lëviz me kilometra dhe rëshket në breg të lumit. Janë të situatë që përna bëjnë dhe neve të higi, jo më fiton që nuk rinë dotë. Dhe dhe ne me fjallë që jemi ka 50 vjetës shi, urë themi qa për novë. Gjithë në banorët të dim që një urë këtu mrapa, ura herëj, u shem një herë nga në shfridzimi parkitere i lumit. E maj me në gjithë të, ra një urë. Të shi, poshtohen gurorët për ditë. Të shi, gurorët këtu, gurorët anësh, gurorët majtash, të shi, s'pëdim që të bëjmë, kushkëm e dhe neja, kuptonë. Gjithë të dim që diga e liqenit Tiranës përtheu një herë dhe gjithë banorët të dim se që pasoj e shkishte. Por larkë qoftë, kjo diga e bovillës që vetëm ekspertët mund të përcaktojnë se sa afër është nga këto gurorët, e kuptonë. Si kur të shpërthejnë dhe diga, që të nothën e këtë vend? I kanë bërë në herë pytje vetës të njërës, tjetër gjo. Rrugën dhije dhe 3.5 km rrugës, nuk është e shemë ati madhë, që të rrigjo rrugë ka zhvide me fjallë është turpë. Asë nuk e mirmajnë, asë nuk e... Ure, duhet bëti ujtë të tu. Asë gjithë ndërtim punojnë, dërshë e dimë se ku jemi. Pse shvjen bëti ujtë e lagë rrugë? Mirë ma shkar lekë me bëhë asfalt, botin, kush e ka? A e ka dëdërim të komuna, a e ka dëdërim gurorët, a ka një ligjë? Jo vjen ujtë turbullt? Ujtë, normal që vjen turbullt, ka vite. Sepse të ashtë nuk e dimë, disa thonë gëshiu, shiu ka qenë në kohën verit. Këtu vinte mushte ujtë gjithë me Tiranës, ose fërlizante gjithë me Tiranës me ujtë. Nuk u turbullon dhe ujtë, pse të ashtë turbullohet? Shodhën gurorët, ata i gjenë ekspertët, ama ekspertët nuk funksionojnë. I bëjë thirë e ekspertëve, shtetërorë, ekspert privat, të vinë atje lartë, të shofin, të masin distancën nga gurorët deri të diga e bovillës. Kupton? Sepse ne jashtë në mundodhë një katastrofë që vëtëm zotë e disë e kumë në qojë. Keni pasur dëmtime nga gurorët? Po, normal që s'ka familje që s'ka pasur dëmtime nga gurorët. Keni bërë denoncime në polici? Po, denoncime... Bëjmë denoncime, po asë kush... Asë kush në pyëtë. Vja këtu është bo një... Jo ligji, po është ma ligji. Ju bëjë thirë e autoriteteve të vinë me ekspert të shofin vendër ku shfrytëzohen gurorët, ligjet si janë, sepse atje në letra i kanë shumë bukur ato. I që nisin i bëjnë, amon në terren, është ndryshe në dokumenta dhe ndryshe në terren. Të shi, une e dim që në qëse ka interes kombëtar kjo zonë, dakor, ti maj njërë të hiqin nga këtu, të shfabulloj zonën. Nuk ka nëj... Se shtetit të shi ka bo, mi fjallë, i kështë të bovillja, i morë njërës dhe qumë poshtë, i kështë interes kombëtar, por... Jo këshu. Jo këshu se të shenë më këbuj, pjeshi pasigur, shmitatë, ashtur, për këta. Ju kanë premtuar për 5 jetive se do të ashtrojnë rrugën? Premtuar në kanë premtuar. Këto kanë profituar në fakt nga urtësia këtyre njërzve, këtyre banorëve, sepse është një zonë shumë punëtorë dhe shumë e urtë. Dhe nështë ka deshë nga e të zonë që ikë më fartë dhe më shpetë. Votët i kanë marë si kanë dashë, e ka thonë dhe i shokojnë hongë këtu. Pushtetin lokale kanë po këto, pushtetin qëndrora kanë po këto, gjitho pushtetet, hajtër me 3.5 km rrugë, po hidhen lek me sterilizime, me qashunet dhe, me intrenatorës, po mërët vesta lek për derdhen, për kajsh rrugë, po ka fjallë. Tu ka lënë tubët, tre reku Tiranës furnizohet me ujë këtu, Tiranës gjithë është ndërtu nga këj lumë dhe nga këto gurorë që janë këtu, po qëfarë? Në qunë për dobet, së këmëtoj? Që duhet me botë që të të bëjmë një atashtë, dhe të kapim, të bëjmë luft me shtetin, në semi kundra shtetit, a më dhe shtetit të të përgjigjet, kemi të ne të rëtet tona, frem dherit. Ju falenderoj si gazetarë që në keni njëtë shumë pranë, një të mërgullushëm, se ne kemi shumë halë, ju po mënohi me na interpretu, për nuk në azidin të të halin. Me këtë halë që jemi ne duhet rrimë non-stop i stakë dërore dhe notën dhe ditën këtu. A që në zori jemi. Së di këtu ka shumë problemet, neve nga mytit tymi, problemet nga më të nërshmet, këtë jonë ne jetojmë prej mija vjetës tu, të shi të vindë 4-5 veta, e të bonë sultan tu, edhe ne që jemi venalit, largohemi nga veni, kjo në shkon. Se si të shkoj kjo punë, ne nuk e dijmë. Të shiko di unë të shiko me mua armen dhe me huma tjetën, ose me mua ljargu nga këven. Dy mundësi ka këto. Të shiko sigur vetëm 10% të funksionojnë shteti, ato e levatëri që nuk do t'i lojnë me pënu. Se vetëm 1000 metra është nga vija aerore e digës. Të shiko shteti s'pamenon për poplin. Popli i duken mizër të njësë jetë të këtu. Të pakten të menoj për atë verë për madhore që ka kushtu miliard euro.
Kështë zdime që me thonë, ne së kudion ne e bëhe 5 ditë që po dalim këto. Ne kemi në hal, nuk kemi dal asë për trajnë lik, asë për tërgu forcën, ne jemi në zërë. Të kështë shtetit bëjë që dojë, të otë na largohi nga këtu, me qenë se qeka që do mëzdosh me kjo punë aty në gurorëve, e këtë tymi që pëhajmë, edhe kjo drejsh rrugë e ka njëllë pashtë rrugë atë 30, zdime asë mundësi tjetër. Të shi ju falenderoj, ka që mundësi, ka që kishë me thonë. Besoj se nuk ka asnjë liçen në rrethin e Tiranës, më me interes se sa liçeni i Bovillës, sepse po reklamohen nga liçeni i Çekezës apo diun, rrugë imagjinare në një kohë që them që liçeni i Bovillës më është me interes kombëtar, po i lejm ato të ulzës ato të çajna ato të hidrocentraleve. Po është jeta, uji është jeta. Edhe shkojnë atje liçeni i Çekezës dhe reklamojnë sa rrugë, dhe bëjmë një rrugë këtu, se ku gjildajnë ato rrugë, nuk e di. I bëjë thirje kryetarit bashkisë, deputetit zonës, të ti majnë me seriozitet, sepse nuk mund të bësh një rrugë atje ku nuk ka interes kjo zonë, dhe kur kërkohet një rrugë që ne kërkojmë. Në rrugën privat. Aji, nuk e di se ku do me e botë rrugë atje, gjithë metet e din, që u reklamu një rrugë nga liçeni i Çekezës për diku nga Zallëherri për në Ferrë. Nuk e di se për kërë kishtë atë rrugë e i, që neve, ne s'kemi asë lojë interesi atje. Falemderit. Nuk ka asë një. Po në sida?